O, kush ka ardhë, babloku. Po Babloku. për jesën e ke thënë flytër, na ke lënë pa bukë. Qa një çfarë ka? Do dalë jashtë për ty se të gjithë të bësh zhurëm se. Po i shit. Ku e ban të djali? Qa bane, si je? Po jesën nënë modën na ke lënë pa bukë, na ka pas sot i rrys. Si është kryeministria? Dhe edhe sa kena Ku je te kryeministria? A ke vazhdu, a mos ke ardhur me futë edhe emrin e farit në dosje? Po. A dita, ma mori mendja, ma mori mendja kryeministër. Po Sam, ku je më për ç'a bona, je mirë. Në Kur i të fort? Brukselit. Brukselia. Po. Oh, Oh, po takona rrë kështu. oh, oh, me det. Oh, me A din- det. Na ka pas sot i Oh, rrys. me det. A din me lexu, a din me lexu frëngjisht? Po, ba oui, il parle bien français. A? Vetëm ata Gushi mos më besë, po takove me Gushin bëhet muti ro. Jo, Gucci ti ike prej Spanjë të shë. Frëngjisht, a din me lexu. Kushi iku? Po frëngjisht është ajo. Next iku? station në Bruxelles, detektiv Kushi iku, Fierit, kushi ike prej Spanje? policia Fierit. Po Ora, lajmërohet. a është origjinal që kjo, më sa fake. Origjinal kanë Europë. A? Po di tani Kushi në iku Bruxelles. Gushit? Kushi ka i Gushit? Ju bë plani farit. Nuk e di për besë ka po shkon Gucci krejt po ikon. Po pasha Allah, nuk ti ki nesër, ti ki nesër atje ku është, në Paris, ty unë, po vetëm se jam mik Po, sport, po. se prap ty. Ti kujdes sa me peron hec. Rob të motrët, pidh motër me marrë mund kush drejt për drejt, s'ka vetëm po merrën kush më pa krave. Ja, më çam. Po kush hapi lojën? Unë s'kam hap gjë lojë. Kush e çoj? Unë do shok, unë s'kam që me hu, ba Sam, unë s'kam pasuri, jo vlla, pasuria ime li që është, qive, që qa pasuria ime, që të jonë, që ta edhe 100 e ca, e 1000 e ca euro i kam të zysha, edhe një 300 euro në TikTok, që kjo pasuria ime, unë s'kam që me hu, fëmijë s'kam, gru s'kam, Ja pas ka non marrë bab, zysha, jam mësu pa mu, 1000 e sa euro. Kusha e se na qa dhe bythën e për sa flet. Vazhdo sa. Po shoh, po nuk i fol. Po ti Sam, unë s'kam që me hu, po vlla, unë s'kam Ka as ti ka mos pjesë sa as ka ti pasuri, blek, as ti ka gjë. na shave kar, s'ka me dhon lekë, ka me dy byth nevojë. Po të Na pys, shave po të kar. pys çfarë halle ke? Jo, halli jam, asha kupton, unë du me kalu mirë, kush mos mbijem qas, unë ja shi motrën bjerë pidh, i kam thënë jetës i pirdhu. Ba atë sponin një djega, e djegi edhe këtë Belgjikën, e djegi këtë shtetit i shi motrën pidh. Shka e bëm kamikasëm, ka i truni. S'ma ka i mu për Po, Gucci, pse se ju bjen- Gucci sot varikarisi është. A i do Se ju kuptu? bjen ti njerëzin qaf patra aty. Ku i kam rëmë qafë? Thuj ti mu ku i kam rëmë qafë? A më kanë që të për ditë me live hub më kanë? Avash, avash, kur hin në live me rasimin e fol për Samin që që ka paguar Ronin, s'ju bjen ti dy persona? Jo, ka thënë vete e ka pagu, tha, e ka pagu Sami. Ai tha, që se ka pagu Sami, Sami edhe të përgjigjet, thash për të përgjigjet në tjetër vend, se s'del drejt për drejt. Ai tha, unë s'thash që se ka pagu Sami, se ç'punë kam unë me ty, se ti unë të kam thonë që të kam deklaru, ti s'ki deklaru gjë, më ka dhënë 23.000 euro. Mi ke dhënë, o vlla, të jam një njofs. Ti ku ke dhënë këtë vëlla lloj varikarisit, paktën mu prej burgut kam dal, faleminderit, zoti ta bë marr, a kupton se i ke dhënë njëri se ka vujt, ka bë 12 vjet burg, i ke dhënë lloj lloj rrepshimash, se s'kan bërë një ditë burg. E ata kanë shajt familjen direkt mas i dite. Sa djali mirë je bë? Jo, jam djali mirë, unë zemrën që kam unë, unë ta lej jetën që ty, a kupton mu më dhon, a kupton një gjë më të vogël ta di për njerëz gjithë jetën, me më thon hajde se ta shkojnë e vrit na vritem. Se unë a kupton që kështu kam lej gjithë jetën, a kupton me vujtje do më shkoj gjithë jeta. E kam thonë unë si me lek, si pa lek i njëjti jam, nuk hyj vetë jam shef, unë jam me kam tokë. Unë mund të bëhem miliarder, unë kurrë nuk ja hup respektin njerëzve. Po a din me fol të vërtetën në herë ti? Për qa? Kur fol kështu, a din me fol të vërtetën? Po ma të vërtetën mo, tash ti e kupton vetë burr, se me kanë mos me fol të vërtetën, nuk mos kishin njek njerëzit, me kanë mashtrues, dallavere gji, dy fytyrësh. Po njerëzit njekin ty që Thuj tha, mu, jo për që qa e fol dush, të unë ta vërtetën. pranoj që tu edhe të mirën edhe të keqen. Unë e pranoj o vlla, unë dem i drejt për drejt, unë ta them po që kjo është edhe pikë muhabeti. Unë me kon s'kisha thonë mi ki thonë 23.000 euro, se kisha unë asha vetin, si e kanë të, se i morin paret, edhe bëjnë si pidha nane, i bën shtëpi aty, e ke rresen edhe bëjnë se ku i kanë të vetat, se i di unë këtë muhabetet. Unë thom o vlla, ma ki ble që atë kerre kam pritë në Shqipëni. Po pse E të ka. dhanë ato 20.000 euro? Pse të dhanë ato 20.000? Mi dhe për respekt, Po, kam Për sa e dalë ke prej dhënë? burgu. Për sa e ke dhënë 20 sa mijë euro? Kot me e ditur. Prej Italie, po ky e dim pse e kanë dhënë. Për Italie. Po prej Italie, atë kanë ardhur lek prej Italie. O, se di unë ku i kanë ardhur, mi ke çu me PayPal o vlla, po mi ke dhënë për respekt se kam dalë prej burgut. Ej, u shiva rob juve kalamajve, u dhive, u dhive, si ja u shiva motra. Rreni as u shiva rob. I dha robsha. O dhive, o dhive, çka kam o dhive këto, çka, a të më ka vu litarin fyt ky mua. Po ma betin as, kalamaj këqi, pjedh robsha të vegjël. Ti mi ke dhënë mu se kam dalë prej burgut, ke thënë jam të ta dhënë, a kupton për respekt, ke keni mu lloj njerëz, ke dalë prej burgut, ka ardhur keq. A është ashtu? Nuk është ashtu. Po What? qysh është? E kuj kam ra, kuj unë për What? kuj ja? What? Pa, qysh më thuj ti mu qysh është, para se pa lem që është What? ti, ha? Po rri herë për burri sekondë, bandit, mos pasi kalamasi, 25 vjeç i shifsha rob, dhe jam 31, po kam po 12 vjet Po burg. kari, Rri po se ka ka dalë ja gjëra hup karin tjera, shtu. më kari. Po mirë Ai, më po po, se ke mundësi ajo që du se më ke tarë me plan, o bish. Ka ardhë dhe me plan, ky ku t'ju se qa plani ka ky, se po është varikaristi. E, nuk ndroj. Kam në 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 A pra, unë e kam deklaru vetë, më kanë se kisha thonë, ose më ka thonë kaq lek ky. A ku mos kisha hap farë mua bleti, më ka thonë 23.000 euro, mi ka thonë, mi ka shu herë, kaq i herë, aq dy herëshe. Mi ka thonë si ka ardhur keq se kam dalë prej burgut. Edhe Viktori tani ka shaq, ka thonë thuj Viktorit, po patë mundësi, kam thonë po të unë, ti fole, i kam fol Viktorit, Viktori ka thonë se shaj ma. A është kështu ma beti? Zoti kryeministër Jo. Didi, a ka mundësi më na shpjegoj Ah. pse ka marrë 23.000 euro, të lutem? Jo ta shiti mu thu qa dush, po ti në qofë se ti E, ke me rrejt, e, atëherë unë kam u bandit- bëj keq me ty. Ban, bandit, a? Në qofë se ti rren, ti ke mu bo, kam u bo unë i keq me ty, se o qështu është e vërteta. Mi ki thonë, ki thonë për Viktorin mos më hyj me më shajt, me më bosat të më shajt, kam hy kam thonë Viktorit mos e shaj, kam thonë nuk të shan mo, E ku ki ja thonë kari që edhe për si ta lek se ki dalë prej burgut, Çka e ka fol ti? Ku ja kari për Viktorin? Viktorit ja shirop në pjellë ky më vonë. Okej, më okej, se ti nësh është koje, për kërkën është ti ke parë, o o bish. Langja, a ke tu pi raki? Kush? Mu do kështë ishe tu pi një lang, jo Jo, alkohol. jo, nuk pi as i dhej langu në vlla, unë jam, unë jam mesë, unë as pi as duhan, vetëm ujë e kafe piju në Florin. Vetëm po ma hedhem got pa di gjo. A e ke a e ke ndru numrin e O telefonit? Kris, a? o Kris, ndrejo, e o Kris, ta jesh këtu. Hiqe u shitën rëp shiva komentet, hiqe ja u shiva motrat. Hiqe komentet, si ja u shiva familjen. Hiqe komentet, bllokojo komplet. A Fal. e ke ndru numrin e telefonit a? Jo, se e kam ndruar atë, se kam mo, atë Shqipënis. Ani, çana, çana numrin e ri. Sa që jo numrin e ri. Se ma lyp edhe unë se djeta ka lyp për ty, ose di. Tash, çka ke me fol, fol këtu? Mu mos më zirë të më zirë mu këtë muhabet e kohës, se ti më thush kam dhënë 23.000 euro i ke vra filonin. A kupton? Ti më thush ç'a dush, po vërteta që shtu a kon. E unë e kam thënë vetë, se ti s'm ke thënë mua o bish. Ti s'm ke thënë mua, kupton? Me i gjo për shembull, nëse po t'jep të lek, a ku di gjë unë edhe kema kam ata përnem. Unë thjesht e përnem a vetë. S'ke përnem gjë deri më sot di. Mi ke dhënë vëlla se ke, i ke dhënë lloj njëri, më dhe edhe mu ta rujt zoti familjen, ta priv zoti marr gjithë jetën, e ta di sërp të motrat. Ke bë shumë mirë në TikTok. Rob të motrat këtë kanë shku bam vetëm të shikoj djalë që tu se kam dalë prej burgut, jam djalë i vujtëm, edhe jam djalë i drejtë, të shikoj që ta di zoti. Të qita tjerë të rob të motrat ta di zoti hiç, ta ta them çto. Të ka bon As si mja si ditë zoti, kjo jo fire. E ka bon, A? ka, e ka bon për mm, arsye personale Nuk e këtë di gjë. se ky ka nimu, jo se ky ka nimu dhe njerëz s'mundën, me thënë drejtën tash. Po le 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 njerëz të smurin diçka tjetër, po flasim Po. për ju, si ju ka dhënë lek juve. Mirë vëlla, ky ka dhënë, ky i ka dhënë, i ka dhënë për punë të veta, unë për veten shoku mi ka dhënë çato, kam dalë vetë kam thënë se më ka dhënë që kaq lek. Nuk ti kom dhënë unë, ti kom çu lek që njerëzit kanë dash me ti çu. Nuk e di, po mu më kanë ardhur prej teje, se kush mi ka dhënë respekt, unë prej teje ty ta di faleminderit. Gjithsesi, o sa të rrit zoti, unë s'do me bë me hyn me bë show sena, kupton? Ta priv zoti marr, o zoti inshallah, ta si Po gjithë çata, s'po du me fol, s'po du me fol unë këtu. Çama numrin e telefonit. Parshin gjithë mirat në këtë jetë, kurrë mos pafsh keq me sy, o zot u bafsh 100 vjeç, e të ushtofsh Shif atë sa lek. ma shumë. I rrit zoti çka ke për zemër, për i meje respekt, s'kam asnjë gjë me ty. Kush ka me mua vëlla? Të vina, kupton? Unë që tu më keni tënë ditën tek punë, unë s'kam çka me hupa vëlla. Unë, a kupton, kam le sy fëmijë, kam vujt, e deri që të mosh 31 vjeç gati, jam me thinja, kam hyrë në burg fëmijë, pa thinja, pa mjekër, jam bë me thinja, me mjekër, e nuk më intereson ish, që tash kam dalë prej burgu 3 muaj kam, me menjë Edhe jam inshallah, aty në burg, Zoti- si kish jam jashtë. As ma ka, as për guq, as për pill motë, ja u qi motrën në pill, shkoj e gjej një hekër, si i kam ja 2000 euro, e blej ja u qi motrën në pill tek pull, ju shkoj ja u qi motrën në birë pillit, kush do që t'jetë. Unë o shok nuk më pëlqen fama shumë mu. Mu më pëlqen me kanë mirë me njerëzit, me pas një sam, një shok mirë, një bandit i dikan. A kupton me kalu bukur me pi kafe me ta, mu ndje mirë, si më shijon mua, a kupton me pas lek shumë gjana, ku di gjon, se un kam le fukara, fukara të Kalo vdes. personale afare, se kjo nuk të bon shaka mos e kalo Jo, personale. jo, po se tha Sami, ma tha këtë çka ka ky besimi Gucci, se unë Ara, kjo e ka kam bo thonë lek se ka ardhur keq. Mund kanë Ara, thonë ka bo qysh në burg, shaka, se edhe kanë ti thonë gjithë njerëz në burg, se njerëz që më kanë respektu, mu kanë qenë me lek, më kanë thonë mos e fut atë varikash, se asnjë se ka fut. Unë kam e kam pas objektiv se më kanë thonë këtë dhe kur kam dalë mos e fut, e kam fut në live, pa ishte djalë legjend, e kam fut prapë edhe çto kohët e fundit, ta ba mu kam marrë në Barcelonë, kam marrë në Barcelonë. Hajde merr kaq, ku më ke, këtu më ke, në gjit, Ki se në Paris je. Ki respekt afare, le kryeministrin ditë të flasin tash, të marrim fjalimin. Se është punë kryeministri, tash do foli unë, respekt se kjo është mosh kalu babën tem, në është ose mosha babës tem, respekt, po ku janë sa gjona me folën do foli vëlla se unë s'pys babën tem rrëpte motrat. Ka një kohë, një vit, ka 20 vite se vun me mu, ka një jetë edhe nëna eme e si pys. I tha mos më bini ma telefon, as mos më shkruani. Po puna është, jo me më thonë mu Gucci, a kupton se s'më haleshi mu për Gucci. Do të më e kuptu tash më rast. Unë, unë, unë hina me të veta, kina e hell me mua e me Aronin. Jo, as i has kam as me ty as me Aronin. Me Aronin jam bujqni tan jetën, kam respekt madh. Okej, Ai do mua të veti. tim ki respektu, ta rujt zoti familjen, s'kam as i gjë. As i sen s'kam, a kupton, unë jam në hallat e mia, vëlla, kam problemet e mia. Nuk di gjë se s'do të me dal me hy me fol këtu, se me hy me fol këtu, a kupton njerëzit që ka i duan bëjnë screen record a gjona. E di mos i si ashtu, pak më u shpreh këtu direkt Da, da. molle. Unë kam hallat e mia, vëlla, a Okej. kupton, jam sikletet e mia, nuk di gjë ku kam kryer. Për i Okej, mirë je i okej. respektuar, a kupton, faleminderit se më ti nimu, ta rujt zoti familjen. S'po të kërkoj, po të them atje e pa më nimon, më bë si pidh ropsha si bëjnë ta, apo ma blej shtëpi, apo ma blej një kar, apo ma blej një Aronin e bë. kuqet numër. Numri ta çoj unë pa marak. A kupton Maroni, kam qenë bujqni, e kam shojt për i tjerëve, ja qifsha motra, se shumicën e shqiptarëve për i tjerëve e kam shojt, kam qenë në burg, kam qenë i ngarkuar psikologjikisht, kam bë gabimet e mia, e kam shojt Aronin, a burr më ka fal. A kupton, Jo, jam ka një s'ta ka njerëz pas i tjetër. nungu, s'ta ka pas nungu shorë në krye afare ku ke shajt, ha? Jo, jo, po kam bë gabim, thash, kush ma ka vu edhe. Okej, po mos thuj më ka shty. Më më rreo shoku jam. Thuj kom Ka bë jo, gabim. takon. Se vetë kam ngangër byth, a si puna pijes, kam pi, thu ti, e ku të gabim policia më falë se pive, ke pi për qefin tat, jo mi bë dam tjetri, s'ka taksira tjetri. Bandit Aron, shifemi, ciao. Aj, të rujt zoti. Dhe shë sa serioz o kar, se i ka marru shishet e vojnë, duhet, i ka prosit shishet tjera. Lena burr varikan, ti e qi motrën në burr tash. O bisha, ku di unë qa objektivi ka ardhë, thot kam nën lek për si gjë. Tu bëjnë screen record njerëz kujtojnë se unë kam bë gjujtje, ku di unë vrasje për A të. do më thënë drejtën e bish, për sa ka. Ah. Robt e mota për me bë me ta me u tall pak robt. Sa tjetër. Mo ta me mu. Mo më bën shaka me hap një skem, po ora. A gjamër bisha, a kupton, nuk ka bandit. respektuar o plak. 23.000 euro sot më jep vëllai jam i pas. O bandit, që të thonë, për zotin tonë fare fisi s'ti bën 23.000 euro, mua s'ty. Po jo mër bisha, s'ka njeru një njerëz të O, fisit bandit, tem s'ka një mu. Është e drejtë si mas teje, për shembull, masi hash bukën me i përmys kupën se njashtu i Ora më të më fal o kusha veç një minutë. Or ju më të shima se më thoni mua nga trastar kari, or pidh rob shon TikTok e me tall karin se po ju shi rob. Më hamu kari. Hapi komentin. Është e drejtë o bandit. E rob shira mund të rëni jorti, unë kom marrë tu me tall karin, po s'kunja bëj shat më shot kari, e pidh rob, s'kom marrë tu për burri mirë. Jo pa ditë janë sa gjëra se ka të harrona mër bisha, unë e di se ke qef se edhe unë çat gjë kam, se unë e di se ti më do fort, e s'më hedh për to, por a kupton se ti si e djalë që shitesh me legër, jo. Se për çat fytyrë rro. Ai do kuptu, po puna është se janë sa gjona se vinë ka njerëz me objektive, nuk i dihet, pra ne të thosh leni herë mos fol o Po plak. brother, Se gjë si gjë tani di se problemi, se iku Sami dhe po tash me kon Sami këtu rob të motra me bosh më. O bro, ai Jo, se nuk është një keq se Sami ka një Po, mu jo, gjithë shqiptar. gjë pak, kusha, Ai gjë ka pak, një mu kusha, për famë. gjë pak, Ai ka një gjë mu pak. pa famë, nuk e di jo shoku. Flasim po me ka një mu radhë si vëlla. tjerë. Flasim me radhë vëlla. Sami ja ka dhënë 23000 euro, kush ja ka dhënë për respekt, s'ka nevojë më përmend më ata lek. Ai nuk Okej. e ka përmend më shok. ai E s'e nuk e ka përmend, nuk e ka përmend Si ka si përnem, e ka përnem unë. Po as ti, Hapi as ti komentin, s'ke, prit. as ti s'ke pse ndosh në sajë një gjë. Kar si del nga vetja, fol budallishe. Ti ka dhënë vëlla, faleminderit shnet vëlla, çao mirë pafshim, nuk ke shanuar në pozitë vështirë o fajer. Edhe e ka personale vëlla. Pse e ka personale vëlla? Ti ka bën dhuratë vëlla, dia për faleminderit, mos e shaj o bishë, nuk shkon me e shaj, shnetin e bish. Respektoj me sa ke mundësi edhe mirë pafshim, mos u dhën siklet. Qa ke si ndosh siklet, këce, bam, bam. Ai tha për policin, ai tha për Ika, policin ika, e ika, Fierit. ika, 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 se e mbylla, ika, plak, ika, se s'doroj të shonë, si duk ta audienca ka ari, unë, plak, bëj audienca me pjellën 200 euro, që aty, e qaj audiencën 20.000, 30.000, hajt ika, ju rrit zoti.